Begat of ti madhi Zot, e vërteta është si drita e djelit në mesin e ditës ku nuk ka re. Si, pse unë e kam fajn për veten time apo për ju, që Zoti na krijoi dhe ne adhurem Zotra tjetë? Kush na ka fajn neve që i madhi Zot tha ju mjaftoj, unë për çdo gjë drejtohuni, ke unë falenderoni mu, madhuroni mua, se unë ju dua dhe ju nderoj, e ne lamp madhi Zot dhe u dha me gjërat kota? Kush na ka fajin neve që mërzitemi për thua çdo ditë kur njerëzit na dalin trathar, ose nuk sillen mirë, ose nuk janë në nivelin që ne dëshirojmë, ose herë pas herë më marrë shtika mbas shpine, kur ti vetë u dorëzove ka i, dhe nuk u dorëzove ka i që të krijoj jetën dhe të garantoj riskun dhe tha unë të krijova të begatojnë këtë botë dhe në botën tjetër? Kush, ku mund na falet neve që ti shpreson mirësi nga një njëri që në fakt nuk e njeh shumë mirë dhe ti nuk shpreson mirësi ka ai që ta ka bo prezent mirësin tënde dhe çdo mirësi dhe begati që e posedojmë e kemi për të madhit Zoti qofshin fal. O in të rudë dë një emet Allahi, fela të hësua, thot Kurani, të mëndojni ti numroni të mira që ju kam dhënë, si numroni do të, o ma bikumi një emetin femin Allah, tha Kurani dhe çdo të mirë që e posedoni, unë ja u kam dhënë juve atër.